shkojmë drejt për drejt tek Partia Demokratike, ndjekim zotin Basha. Të Edi Ramës e qeverisë ti, duket sikur jemi mësuar me gjithçka. Kjo nuk është gjë e mirë. Madje kjo është shumë e rrezikshme, shkatërimtare për shoqërinë. Dy ditë më parë u bë publike se si kur e gjithë Shqipëria ishte përmbytur, kur mijëra familje rrezikonin shtëpitë e tyre, qindra mijëra qytetarë kishin mbetur pasi në shtetje, kur mijëra familje tjera kalojnë dimrin e dytë në çadra, kriza ekonomike është thelluar, papunësia po rritet, ministrat Edi Ramës po darkonin në një nga restorantet më të shtrenjta të botës. $1000 bifteku. $1000 bifteku. Ndërkohë që njerëzit po shtyhen drejt krizës ekonomike më të thellë të këtyre 30 viteve. Ata nuk kanë turp. Edi Rama nuk ka turp. Po me sa duket para kanë. Dhe kanë shumë. Dhe po dje u publikua një raport i cili tregon se zyrtarisht qeveria Edi Ramës ka shumë fishuar pasurinë gjatë këtyre 7 viteve. Antarët e kabinetit Edi Ramës zyrtarisht kanë trefishuar pasurinë e tyre gjatë viteve në qeverisje. Kjo është një qeveri që mendon vetëm për veten e saj, mendon vetëm për paratë e saj, jo për paratë e qytetarëve. Nuk ju intereson qytetari, nuk e kanë listë qytetari. Dhe kjo është arsye sepse shqiptarët edhe pas tërmetit, edhe gjatë pandemisë, edhe gjatë përmbytjes janë lënë në mëshirë të fatit, janë braktisur, ndërsa qeveritarët e tyre darkojnë me faturat kripura $1000 bifteku. Nuk i kanë dhe nuk i kanë patur për asnjë moment interesat e qytetarëve, nuk janë kujdesur për ta, kanë harruar se çfarë është qeveria. Se cili është misioni i qeverisë? Të kujdeset për njerëzit, të kujdeset për vendin, të zgjidh ku është e mundur hallet dhe jo t'i rëndoj ata. Kjo është një qeveri që mendon vetëm për veten e vet, ky është një kryeministër që mendon vetëm për veten e vet dhe për paratë e veta, jo për paratë tuaja, dashur qytetar. Dashur qytetar, është koha për ndryshim. Është koha për një qeveri që të mendoj për ju, për hallet tuaja, për problemet tuaja dhe jo për veten e saj. Është koha që qeveritarët, të cilët abuzojnë me pushtetin dhe paratë tuaja, të shkojnë para drejtësisë. Është koha të kemi një qeveri e cila jep zgjidhje për problemet tuaja në vend që të merret nga mëngjesi deri në darkë me vjedhjen e pasurive tuaja. Është koha për ndryshim. Me këtë ndryshim do ta sjellim ne. Ju faleminderit. Ju faleminderit. Problemi nëse ajo darkë është paguar nga parafikse. Kjo ka qenë deklarata për media nga selia e Partisë Demokratike, ndoqëm kryetarin Basha, do të shkëputemi nga transmetimi drejt për drejt.